Po vjen, s'po vjen. E shtyu datën, s'po vjen heq, jo po vjen prap. E kam fjallën për reperin me famë botërore DMX, i cili u tha se do mbaj koncert në Prishtinë. Çka ka ndodhur më tutje, unë nuk e di. Materialin e vazhdim na sjell më shumë detaje. We right here, man. DMX po vjen në Prishtinë. Kjo ishte fjalia që e dëgjua me qindra herë. 23 janar 2011 ishte data e caktuar në sallën 1 tetori për performancën e shumë pritur të reperit DMX. Pas disa problemeve që ai kishte, të gjithë turneun europian, këtu duke përfshirë edhe Kosovën, e anuloi për një datë të pacaktuar. Kjo ishte një shpresë se ai do të vinte prap. 10 prill 2011 u bë publike data e ardhjes së tij, por kjo nuk ndodhi më. 10 prill 2011 u bë publike data e ardhjes së tij, por kjo nuk ndodhi më. Kompania Next Level ishin ata të cilët morën përgjegjësinë e koncertit të tij, por duke mos i ditur se në çka po hasnin. Pas anulimit të turneut, DMX arrestohet në Amerikë dhe i ndalohet largimi nga shteti për një kohë të pacaktuar. Sipas Ardim Bativukut, kompania e tij kishte paguar DMX shumën të cilën ai e kishte kërkuar për performancë e cila nuk ndodhi asnjëherë. Që nga viti 2012, kompania Next Level ka bërë paditë gjyqësore kundër reperit, lëndë e cila ende është në procesim. Ditë më parë, të gjitha portalet u mbushën edhe një herë me lajmin se DMX do të performojë në Prishtinë në datën 28 nëntor. E këtë herë, riskun për ardhjen e tij e mori kompania New Era, të cilët pohojnë se pavarësisht propagandave të deri më tanishme në lidhje me këtë koncert, ajo do të ndodhë. Procedura jonë ka shku ketë në rregull nëpërmjet avokatit tonë, me avokatin e tina, se cila pare është e konfirmuar, është me garancion se ku ka shku, tashmë veç u konfirmu edhe ardhja e DMX-it nga ana e tina, nga ana e menaxhmentit tina, domethënë edhe në Twitter edhe në website tina nuk krejt këto. Për ma shumë informata, kisha me thonë që në fund javës dalin ketë kampanja, del video dropi, edhe mujna me ardhë në knaq, këto grupe tjera mujnë me vazhdu me marrë në procese gjyqësore që kanë në pare tashmë. Por të njëjtën deklarat, vitin e kaluar e ka dhënë edhe Ardini, i cili pohonte saktësinë dhe dërgimin e parave në konton e DMX, ku pagesa për një orë performance ka qenë më shumë se 23.000 euro. Po ashtu, ky konfirmim erdhi edhe nga vetë reperi në fjalë e në fund nuk ndodhi asgjë. Ato kompanit tjera që jënë kënë, domethënë që veç po foljen, po përhapin propaganda tjera, ato jënë veç propaganda të nëse ata kanë bashkëpunu, domethënë me njerëz falcë, domethënë me njerëz që s'jënë kënë në kuadër të menaxhmentit të DMX-it që i kanë vjetë paret e tëne, që kanë procedura me gjyqin e sene, procedura jonë ka shku ketë në rregull. E çfarë u spekulua më së shumti ishte dalja e DMX nga shteti i tij, pasi që Amerika kishte akuzë mjaft serioze ndaj tij, por sipas Ronit kjo nuk është as pak e vërtetë. Për anës tonë nuk ka asnjë rën, asnjë dallaver, kontrata është e sigurt. Kejtë, domethënë edhe më herët e ceka që krejt pagesat, kejt kontaktet, kejt këto që janë zhvillu, këto bashkëpunime deri më tani janë bashkëpunim me avokatin ton edhe avokatin e personal DMX-it. Gjithçka është e konfirmuar, DMX-i ka lejen për me dalë jashtë shtetit, këto janë propaganda që nuk mund me dalë jashtë shtetit. Por në anën tjetër, Ardini shpalos flet akuzën e drejtuar ndaj reperit, e cila tregon qartë akuzën që i është bërë. Po ashtu, siç shihet edhe në këtë dokument, Next Level ka kryer procedura ligjore të sakta me menaxherët e DMX, por asgjë prej tyre nuk u përfillën.
Next Level është munduar 2 herë të sjellë DMX për turneun e tij të mëparshëm evropian, që ka paralajmëruar një herësh me Heavy Rotation dhe ku kemi quar depozitën e parë, por ka dështuar turneu për shkak të problemeve të tij me ligjin si dhe mos pajisjen e pasaportës nga shteti amerikan. Pastaj më njëherë turneun e dytë evropian e ka marrë në dorë Street Life International, ku shpresonin për ardhin e tij. Herën e parë kemi dërguar depozitin përmes Heavy Rotation dhe ende nuk është kthyer, sepse procesi është në gjyq afro 2 vjet dhe ende po presim ne bashkë me 13 promotorë evropian. Nuk dua të spekuloj për ardhen dhe mosardhjen e tij pas që jemi skeptik shumë, duke pasur parasysh që ka shumë akuza në gjyq dhe s'mund të udhtojmë jashtë shtetit. Këtë na e kanë konfirmuar shumburimet tona, si në Europë, si në Amerikë.